delegacioni Kosovës ka arrit të transmetoj mesajet kryesore edhe politike, po edhe në dimensione teknike, për 3-4 fushat kryesore, që është ja perspektiva e integrimit evropian. Kosova nuk është vend me orientim tjetër, ne jemi Europë, kjo ka qenë piknisja. E dyta është që sa i takon liberalizimit të vizave, ne jemi gjithçka gati dhe do të bëjmë krejt atë që ka mund eventualisht të kërkohet shtesë, thjesht për të forcuar kredibilitetin e të arriturave tona të Kosovës. Dhe e treta, lidhur me dialogun si temë e vështirë, besoj që kryeministri Oti ka qenë shumë i qartë, sepse ne jemi për proces, ky proces nuk është i ri, mirë që rifillon, mirë po përfundimi duhet të jetë njohja. Nuk ka kuptim që një dekadë të diskutohet për tabelat e makinave. Dhe më thënë, nuk duhet tjetë kjo fazë e dialogut që do të merët me gjërat e tila. Ato, natyrisht që do të jenë pjesë e proceseve, mirë po jo të konsumohet një dekadë për disa stikersa apo për disa qështjet e tila që janë shumë detajet e imta.